Para se të dërgoj ligjin në kushtetuese, PD ka vendosur të luaj një kartë të fundit. Ekspertët e partisë kanë gati amendamentet për pjesën tjetër të ligjit vetingut, pavarësirë se ky i fundit u miratua vetëm me votat e majorancës në Komisionin Reformës në 23 gusht. Demokratët kanë gati amendamentet për secilin prej 66 neneve të këtij drafti, që vendos normat se si do të kontrollojnë gjyqtarët dhe prokurorët në pasuritë apo figurën e tyre. Ndërsa në mbledhjen e komisionit për efekt kohë, ekspertët e PD-s patën përgatitur ndryshimet vetëm për 25 nenet e para të ligjit, nga të cilat nuk u pranua asnjë. Por pavarësisht se amendamentet janë gati, gjasat për negociata para seancës së 30 gushtit janë të pakta ose pothuajse zero. PS pretendon se nuk i ka mbritur zyrtarisht asnjë amendament i ri që të japë dhe një vlerësim, ndërsa PD e quan ligjin të mbyllur. Asnjë përpjekje nuk u bën në nivel ekspertësh që të uleshin me tanët, u shpreh një burim nga kjo forcë. Skenari më i mundshëm është ai që amendamentet të paraqiten në seancë plenare gjatë votimit nën përnen, ku dhe sipas të gjitha gjasave do të rrëzohen. Ndryshe nga projekt ligji i ekspertëve të Oralius dhe Opdat që u miratuan në 23 gusht, në variantin e saj opozita ka ndryshuar kompetencat të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Për këtë forcë, shkelet kushtetuta duke i dhënë ndërkombëtarëve kompetenca ekzekutive kur ligji themeltar i shtetit i kufizon ato në rrojet procesit. Po ashtu, në amendamente ndryshohet dhe roli institucioneve të treta, si Inspektorati i Lartë i Deklarimit Pasurive apo Drejtoria e Sigurisë Informacionit Klasifikuar, duke i lënë hetimin ekskluzivisht institucioneve kushtetuese të vetingut. Gjatë javës së shkuar, PD dhe LSI ndodhen 28 firma për të thirrur seancën e jashtëzakonshme, ku do të votohet ky ligj. Në pikpyetje mbetet fati i ligjeve të tjera që bëjnë efektive reformën në drejtësi, si Biroja e Hetimit dhe institucionet e reja të drejtësisë.